Urimi special I Shyhrete Behlulit që ja bëri djalit për ditëlindje. Ky është urimi special që Shyhretja ja bëri djalit për ditëlindje. Thuajse e tërë familja e këngëtarës së Shyhrete Behlulit janë bërë persona publik e mjaftë njohur. Nuk bën për jashtim as djali I vogël I këngëtarës Lumi. Ky fundit, sot ka ditëlindjen dhe e ëma këngëtarja Shyhrete Behluli I ka bërë një urim mjaft të këndshëm. Shyhrete Behluli shkruan, urimi ditëlindjen o ylli që shëndrit. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.